reale që Shqipëria të mos merrte pjesë? Shiko, duhet kemi parasysh që aktiviteti i Davosit është një mundësi e mirë, sidomos për ata që duan të prezantohen, dhe prandaj nuk vijnë nga të gjitha vendet e botës, dhe ka një raport midis kosto dhe përfitim. Domethënë, a duaj? Nëse kishte një arsye që duhej patjetër, ishte ajo që ka të bëjë me panelin për sigurinë në rajon. Sepse e para, ne jemi vendi më solid në Ballkanin Perëndimor, që prodhojmë paqe dhe eksportojmë paqe, dhe normalisht në atë panel do të kishim një vend të veçantë dhe do të krijonim më shumë pozitivitet për të ardhmen e rajonit. Ndërsa mosqenia në këtë tavolinë, nuk e di për çfarë arsye, ndoshta nuk është e detyrueshme të vij kryeministri, mund të vij ministri i mbrojtjes ose në varësi. Ka pasur entuziazëm vitin e kaluar, kur ka qenë një vit më parë në Davos kryeministri, entuziazmi i qeverisë për pjesëmarrjen për temat e diskutuara, njoftimet publike që vinin nga pjesëmarrja dhe nga takimet kanë qenë të shumta. Nga përvoja ime se kam ndjekur Davosin, fillimisht vjen ata që duan të promovohen, sidomos kur janë në opozitë. Unë mendoj që qeveria mendon që ka me 10.000 milion turiste ka bërë promovimin. Por këto organizime kaq të mëdha, themelusi i kësaj iniciative ka mbaruar Harvard Business School. Edhe përmend të sepse këto iniciativa duan mbështetje. Duan mbështetje financiare që të jenë sa më të suksesshme. Ka qenë dhe forumi i Kras Montanës, kemi qenë atje bashkë me kryeministin, shërbeu për një gjë, ishte takimi i parë që Nano bëri me zvënd sekretarin e Departamentit të Shtetit dhe diskutoi rreth perspektivës së Kosovës duke bërë një prezantim që nuk është ajo Kosova e kontrabandistëve terroristëve, por ata janë njerëz të arsimuar, dinë këndojnë dhe këngë të Beatles, nuk janë domethënë ashtu si i prezantonin. Dhe këto kanë rëndësi, por Kras Montana tani është spostuar nga Europa, ka vajtë në Afrikë. Davos vazhdon të mbetet me fokus. Fakti që edhe këtë vit kemi pasur një pjesëmarrje të konsiderueshme, më shumë përfaqësues nga qeveritë, më shumë se 100 të vendeve të botës, drejtuesit kryesor që disa kritika dhe për Davosin. Po, sigurisht, po që mbetet një... Sepse ajo është kryesorisht pyetja që ju bëni, cili është impakti përfundimtar? Pra, kemi thjesht diskutime, palët njohin njëri tjetrin, apo ka iniciativa të mirë studiuara, të cilat mbetet për të implementuar. Në vetvete Davosi ju e dini shumë mirë se unë, janë takimet informale, janë ato që diskutohet, jo në qasjen publike apo në sallën e madhe. Unë kam qenë me presidentin Mejdani atje, bëm edhe takime informale, munduam të promovonin Shqipërinë, po ata janë biznese që kanë analiza shumë të thella se sa ajo që ne ndajmë me ta. Do nuk është se merret në një vendim i veçantë, po lecohen kontaktet.